Zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të jenë dalje nga kriza, por vetëm përderisa pas zgjedhjeve zhbllokohen integrimet e Republikës së Maqedonisë. Porositi presidenti Gjorgji Ivanov në fjalimin e mbrëmshëm të pritjes solemne të pjesëmarrësve të sesionit të 15 vjeçtor të Asamblesë Parlamentare të OSB-s, që u mbajt në Muzeun në Luftës së Maqedonisë. Sipas Ivanovit, bllokada e integrimit evropian dhe euroatlantik të Republikës së Maqedonisë u bën një nga arsyet kryesore për krizën e përhershme politike që theksoi kulminonte këtë vit dhe me atë pasojat e bllokadave u bën arsye për bllokada të reja. Besoj se zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të jenë dalje nga kriza, por vetëm përderisa pas zgjedhjeve zhbllokohen integrimet. Vetëm me hapjen e perspektivave europiane për qytetarët e Maqedonisë do të dilet nga rrethi i magjepsur i krizave politike dhe besimit, tha presidenti Ivanov. OSB-s, ashtu siç theksoi shefi i shtetit, i nevojiteshin pothuajse 4 vite të gjata që të pranoi realitetin e shtetësisë së Maqedonisë dhe pozitivisht të përgjigjet në kërkesën tonë për antarësim. Edhe pse ishim padrejtisht të bllokuar, potencon presidenti i Maqedonisë, nuk u tërhoqëm nga OSB-ja, sepse thellë besuam në drejtsinë e parimeve të demokracisë, të drejtave dhe lirive të njeriut, të drejtën e dinjitetit njerëzor, respektimin e të drejtës ndërkombëtare dhe qeverisjen e së drejtës si kusht për qeverisje të mirë. Nuk u tërhoqëm sepse besuam në OSB-n. Ai qëndrimi ynë dhe këmbgulja është paguar. Investimi dhe angazhimi i OSB-s në Maqedoni ishte i rëndësishëm. Na ndihmoi të arrijmë shumë standarde europiane, kritere dhe vlera. Falënderimi gjithasaj nga shfrytëzuesi i shërbimeve, sot shteti im është kontribues i qëllimeve të organizatës. Edhe përmes modelit të Maqedonisë të bashkëjetesës dhe respektimit të dallimeve dhe përmes marrëdhënieve të mira fqinësore, tha presidenti Ivanov në tubim. Duke folur për rolin e OSB-s në ballafaqim me sfidat bashkohore, Ivanov porositi se shtetet antare duhet të kontribuojnë për transformimin e organizatës. Sesioni vjeçtor i Asamblesë Parlamentare të OSB-s filloi më 29 shtator, ndërsa përfundon sot. Bëhet fjalë për ngjarje më të madhe ndërkombëtare parlamentare të organizuar në historinë e Republikës së Maqedonisë, me pjesëmarrje të delegacioneve të 51 vendeve antare në OSB. 370 pjesëmarrës të paraqitur, prej të cilëve 220 të dërguar. Këtë vit tema e konferencës parlamentare është përforcimi i masave për ndërtimin e besimit dhe menaxhimit të mirë në rajonin e OSB-s.